Bashkimi Evropian paralajmëron të kundërpërgjigjet Shteteve të Bashkuara lidhur me tarifat e propozuara të presidentit Trump mbi çelikun dhe aluminin. Në Shtetet e Bashkuara, vizitat e urgjencës nga mbi doza opioideve janë rritur me pothuaj 30%. Këshilli i Sigurimit pritet të mblidhet sot për të diskutuar mbi mospërfilljen e një rezolute për ndalimin 30 ditor të luftimeve në të gjithë Sirinë. Mirëmbrëma dhe mirë se vini në programin e Zërit Amerikës Ditari, unë jam Menada Zaimi. Në këtë emision do të mund të ndiqni në Shqipëri në 2017 4.500 persona kanë kërkuar urdhër mbrojtje në gjykatë për dhunë në familje. Do të keni mundësinë të ndiqni intervistat me ekspert fushës lidhur me shkaqet e fenomenit dhe si mund të parandalohet. Në Shkodër Bashkia ka kërkuar shpalljen e situatës emergjencës për zonat e përmbytura, ku përfshihen dhe rreth 100 shtëpi të izoluara nga uji. Në Kosovë, një grup studentësh dhe qytetarësh protestuan me thirrje për të ratifikuar marrëveshjen për shënimin e kufirit me Malin e Zi. Do të ndiqni dhe mendimet e analistëve në Maqedoni lidhur me përpjekjet për shtrirjen e ndikimit rus në vend. Frika nga një luftë tregtare, nxiti tregjet botërore të aksioneve të shënojnë ulje sot pas dorëheqjes së këshilltarit të lartë për tregtinë të presidentit Donald Trump. Gary Cohn ishte kundërshtari kryesor i planit presidentit Trump për të imponuar tarifa prej 25% ndaj importeve të çelikut dhe 10% ndaj atyre të aluminit. Në funksionin e drejtorit të Këshillit Ekonomik Kombëtar, Gary Cohn u përpoq të nxiste zotin Trump të braktisë planin e tij tarifor, por presidenti përsëriti dje se në ditën e vijim do të merrte një vendim mbi këtë çështje duke i vendosur tarifat. Në një deklaratë lëshuar nga Shtëpia e Bardhë, presidenti Trump e cilësonte zotin Cohn si këshilltarin e tij kryesor për ekonominë dhe që ka bërë një punë të mrekullueshme në shtytjen përpara të agjendës së administratës së tij fal ndihmës për shkurtimet historike të taksave, siç dhe e cilësoi ai vendimin. Shtëpia e Bardhë nuk ka bërë ende asnjë njoftim se kush do të zëvendësojë zotin Cohn, zëvendësi i të cilit Jeremy Katz u largua në janar. Gary Cohn është antari i 4 i stafit të Shtëpisë Bardhë që jep dorëheqjen këtë vit, përfshir këtu drejtorin e komunikimit Hope Hicks, zëvendës drejtorin e komunikimit Josh Rafael, si dhe sekretarin e stafit Ron Porter. Ndërkohë, Bashkimi Evropian paralajmëroi sot se është gati për t'u kundërpërgjigjur Shteteve të Bashkuara lidhur me tarifat e propozuara të presidentit Donald Trump mbi çelikun dhe aluminin, me kundërmasa ndaj produkteve amerikane si motocikletat Harley Davidson, jeanset dhe whisky Bourbon. Komisionerja e tregtisë Cecilia Malmström tha se Bashkimi Evropian, bloku më i madh tregtar në botë, hedh poshtë arsyetimin e zotit Trump se tarifat mbështeten nga e drejta ligjore ndërkombëtare për të mbrojtur sigurinë kombëtare. Nëse futen tarifat ajo, Bashkimi Evropian dhe partnerët e tjerë do ta dërgojnë çështjen në Organizatën Botërore të Tregtisë. Presidenti Trump ka thënë se tarifat do të mbështeteshin në një periudhë të gjatë kohe. Megjithatë, nuk është e qartë nëse disa partnerë tregtar do të përjashtohen nga tarifat të tilla. Drejtoresha e Qendrës Amerikane për kontrollin e sëmundjeve thotë se vizitat e urgjencës nga mbi doza opioideve janë rritur mesatarisht 30% në mbar vendin. Duke përmendur rezultatet e raportit të sapo lëshuar të kësaj qendre mbi opioidet, ajo theksoi urgjencën e situatës. Ajo tha gjithashtu se si pasojë e opioideve, jetëgjatësia ka rënë për të dytin vit me radhë dhe nëse vendi po shkon drejt humbjes së një brezi njerëzish që mund të shpëtohen nëse krijohet një bashkëpunim për të trajtuar këtë epidemi. Por shefja e qendrës tha se edhe nëse numri i njerëzve që përdorin opioide nuk është më në rritje, sasia opioideve në dispozicion e bën bindozën më të mundshme dhe përdorimin e opioideve më të rrezikshëm. Shtetet e Bashkuara thonë se do të vendosin sanksione të reja ekonomike ndaj Koresë Veriut për përdorimin e një agenti kimik nervor vdekjeprurës në vrasjen e vitit kaluar të gjysmëvëllait të udhëheqësit Kim Jong-un. Departamenti Amerikan i Shtetit njoftoi dje se ka përcaktuar që Penjani e përdori agentin e ndaluar kimik për të vrarë Kim Jong-namin në 13 shkurtin e vitit 2013, ndërsa ai ndodhej në aeroportin ndërkombëtar të Kuala Lumpurit. Kamerat e sigurisë së aeroportit tregojnë se 2 gra i spërkasin një lëng në fytyrë Kim Jong-namit, i cili vdiq pak minuta më vonë. Por në deklaratën e departamentit nuk shpjegohet se si ishte dalë në këtë përfundim. Shtetet e Bashkuara do të kenë pak mundësi ose as pak të imponojnë një sër sanksionesh të reja ekonomike, sepse Korea e Veriut ndodhet aktualisht në sanksione mjaftashpra mbi programet e saj bërthamore e balistike. Shefi i shërbimeve amerikane të zbulimit Dan Coats thotë se Shtetet e Bashkuara duhet të bëjnë më shumë për të penguar ndërhyrjen e Rusisë në zgjedhjet e nëntorit për Kongresin Amerikan. Ai tha në një seancë pyetje përgjigjesh në Kongres se ka shumë mundësi që Rusia do të angazhohet në forma të ndryshme për të ndërhyrë në zgjedhjet e këtij viti.
Në komentet lidhur me kërcënimet globale që zoti Coates bëri para Komisionit Senatit për shërbimet e armatosura, ai tha se presidenti dhe Kongresi nuk kanë një plan reagimi në përgjigje të kërcënimit rus. This is an ongoing process in terms of how we Ky është një proces i pandërprer që duhet përqendrohet në strategjinë dhe politikat në përgjigje të kërcënimit. Çdo agjenci është në dieni të problemit dhe nevojës për të vepruar, por siç e thash, nuk kemi një politikë të integruar mes degës ekzekutive dhe Kongresit. But as I did say, one coherent strategy. Drejtori i shërbimeve të zbulimit tha se ka shumë mundësi që Moska të angazhohet në forma të ndryshme për të ndikuar tek zgjedhjet në nëntor, ashtu siç bëri gjatë zgjedhjeve të 2016-s. Në një konferencë të përbashkët për shtyp me kryeministrin e Suedis, presidenti Trump tha dje se ndërhyrja ruse në zgjedhjet presidenciale nuk ndikoi tek rezultati. Kishte ndërhyrje pa diskutim, ndoshta ka pasur ndërhyrje nga Rusia edhe vende të tjera, por duhet tregojmë të vëmendshëm që të mos kompromitohet procesi zgjedhor. Këtë nuk do ta lejojmë. Presidenti tha se administrata e tij po zhvillon një studim të imtësishëm dhe do të ofrojë udhëzime për të mbrojtur procesin zgjedhor për këtë vit dhe më tej. Sekretari i Përgjithshëm i Kombeve të Bashkuara, Antonio Guterres, u bëri thirrje të gjitha palëve në Siri të zbatojnë armëpushimin mbarkombëtar. Thirrja që vjen ndërsa Këshilli i Sigurimit përgatitet të mbledhet sot për të diskutuar mbi mospërfilljen e një rezolute të miratuar rreth 2 javë më parë, që kërkonte ndalimin 30 ditor të luftimeve në të gjithë vendin. Rezoluta kishte për qëllim të jepte punëtorëve të ndihmës humanitare mundësinë për të furnizuar me ushqime dhe ilaçe zonat ku miliona sirian janë në nevoja të mëdha për ndihmë. Një përpjekje e ditës hënë e Kombeve të Bashkuara, gjysmëhënës kuqe siriano-arabe dhe kryqi të kuq ndërkombëtar për të ofruar ndihmë në gutan lindore dështoi për shkak të vazhdimit të dhunës. Zoti Guterres tha se duhet të garantuar që dërgesat e planifikuara për nesër për në dumat gutas lindore të mbrijnë në destinacion, siç është rënë dakord më parë me autoritetet siriane. Rreth 1000 hektar tokë bujqësore janë përmbytur në zonat e Nën Shkodrës për shkak të prurjeve të mëdha të lumejve dhe shkarkimeve të detyruara të hidrocentralit të Vau të Dejes. Në fshatin Obot të njësisë administrative Ana e Malit, rreth 100 shtëpi janë izoluar nga uji. Në ndihmë të banorëve të zonës kanë shkuar forca dhe mjetet ushtrisë, të cilat për momentin po përdorin mjetet e rënda për transportin e banorëve. Ndërkohë Bashkia e Shkodrës i kërkoi sot prefekturës që të shpall situatën e emergjencës për zonat e përmbytura. Ndiqni për më shumë Plumë Sulën. Është përkeqësuar sot situata në zonën fushore të Nën Shkodrës, ku sipas autoriteteve vendore rreth 950 hektar tokë gjenden të përmbytura. Sipas tyre, shkak për këto përmbytje janë përveç rreshjeve të shumta, edhe shkarkime të mëdha nga hidrocentrali i Vau të Dejës. Situata është më e rënduar në njësinë administrative Ana Malit, sidomos në fshatin Obot, por përmbytja po shtrihet edhe në njësinë administrative të Daqit. Për momentin ujërat nuk kanë arritur në nivelin e banesave, por tokat bujqësore dhe serat janë përmbytur. Banorët shprehen të shqetësuar për dëmet që po u shkaktohen. Më ka shku dam 4 dylum kam gëun, 6 dylum hasull, kam 4 dylum lakna, 1 dylum bëgjys kam serë. Se që e pa në vajnë, të shtëri 2 herë, 30 herë është pa mishin popullin e votit. Nuk janë broje më vla, janë e grasëndali se balshojnë. Projë sa për me të kurë në këtë botë. Kryetari njësisë administrative Ana Malit Arben Semi thot se vetëm në këtë zonë janë përmbytur rreth 970 hektar tokë bujqësore dhe se sipërfaqja përmbytjes po zgjerohet nga ora në orë. Për momentin mund të kemi mbi 1000 hektar tokë të mbuluar me ujë. Në banesat dhe në shtëpitë e fshatit të botë uji është tek shkallat e tyre, domethënë është një vështirësi shumë e madhe për arsye sepse nuk po lidhen dot me rrugën kryesore të fshatit. Forcat e ushtrisë kanë shkuar në ndihmë të banorëve të zonës së përmbytur në njësinë administrative Ana Malit. 20 ushtarë së bashku me 3 mjete të larta transporti dhe 2 varka po u shërbejnë banorëve të fshatit Obot, ku rreth 100 familje e kanë të pamundur të lëvizin pasi rruga automobilistike është bërë e pakalueshme për automjetet e vogla. Por deri tani ne kemi vepruar me mjetet kalueshmërisë së lartë, kemi bërë të mundur kalimin e banorëve të zonës nga njëra anë që është e përmbytur në anën tjetër. Fëmijët e shkollave, njerëzit e sëmurë,
njerëzit që kërkojnë ose banorët që kërkojnë për të shkuar në punë për të qarkulluar nga fshati Obot në Shkodër dhe ana Sjelltas. Ministri i Infrastrukturës dhe Energjisë Damian Gjiknuri, i cili ndoqi sot nga afër monitorimin e punës në hidrocentralin e Vautë-Dejës, mohoi që përmbytjet të jenë shkaktuar nga shkarkimet. Ministri Gjiknuri tha se kaskada po menaxhohet në bazë të rregulloreve dhe se nga 2500 m3 që janë për urjet, sot shkarkohen vetëm 1450 m3 ujë në sekond, çka tregon për një menaxhim të mirë të kaskadës së Drinit, ku gjenden edhe 3 hidrocentralet më të mëdha të Shqipërisë. Realisht paralajmërimi është që do të kemi rreshje të mëtejshme dhe një pjesë e madhe e borës ju e dini që është shkrirë dhe potencialisht prurjet do të jenë të mëdha. Fierza sot ka shumë mundësi që sot në darkë të shkojë në kotën e 295 metrave, që është dhe maksimumi që mund shkohet me rregullore është 296 metra për sezonin që flasim. Nëse do të kemi prurje të mëdha, jemi detyruar të shkarkojmë më shumë. Por jam i bindur në këto dhëna që duken që nuk do të jemi në përmasat e shkarkimeve të vitit 2010. Por kryetarja e Bashkisë së Shkodrës, Voltana Ademi, shprehet se janë shkarkimet e hidrocentralit të Vautë-Dejës që po shkaktojnë aktualisht përmbytje në Shkodër. Megjithë angazhimin e forcave të ushtrisë, kryebashkiaki Ademi kërkoi shpalljen e situatës së emergjencës. Nisur nga situata që po krijohet orë pas ore dhe nga parashikimet për përkeqësim në ditët në vijim, i kërkoi prefektit të qarkut të Shkodrës të kërkoj shpalljen e emergjencës në zonat të përmbytura nga rreshjet në territorin e Bashkisë së Shkodrës. E kam fjalën deri më tani për njësinë administrative Ana Mali dhe Dajç dhe nëse do të ketë përkatësime sigurisht edhe për të gjitha zonat e tjera që do të jenë të përmbytura. Ndërkohë Instituti i Gjeoshkencës ka paralajmëruar rrezikun e përmbytjeve të mëtejshme në zonën e Shkodrës gjatë ditës së nesërme për shkak të rreshjeve, por edhe shkrirjes së dëborës. Për Zërin e Amerikës nga Nën Shkodra, Pullum Sulo. Në Kosovë, autoritetet po bëjnë përpjekje për të siguruar votat e mjaftueshme për të ratifikuar marrëveshjen për shënimin e kufirit me Malin e Zi, një çështje kjo që ka ndarë skenën politike në vend për një kohë të gjatë. Thirrjeve për të ratifikuar marrëveshjen u bashkuan sot dhe një grup studentësh e qytetarësh, të cilët nëpërmjet një proteste bën thirrje që kjo çështje të mbyllet sa më parë. Nga Prishtina njofton korrespondenti ynë Leonat Sheu. Një grup studentësh dhe qytetarëve protestuan sot para institucioneve të Kosovës kundër, siç thanë, zvarritjes së ratifikimit të marrëveshjes për shënimin e kufirit me Malin e Zi. Me motën Stop izolimit, votojnë demarkacionin, ato bën thirrje deputetëve që të përmbushin detyrat e tyre dhe t'i hapin rrugën për liberalizimin e vizave. Janë ndru 2 legislatura deri më tani, cilat janë ndru shkoku i kësaj kauze, demarkacioni me Malin e Zi. Është absurde, është banale, tragjike për një rini që e ka Kosova, sot me kont izolum, me prit për termine në për ambasada stërgjatura, cilat janë 7-8 muaj, humbja e bursave që i kemi fitu në për kolegjit e ndryshme në për Evropë. Këto janë thjesht diskriminimi shoqërisë kosovare për interesat ngushta, interesa banale politike. Autoritetet e Kosovës janë vënë në përpjekje për të ratifikuar marrëveshjen me Malin e Zi, por nuk po arrin të sigurojnë dot 2/3 e votave në parlamentin 120 vendësh. Lëvizja vetëvendosje vazhdon të kundërshtojë marrëveshjen. Kryeministri i Kosovës Ramush Haradinaj tha se janë duke u këshilluar me listën serbe, e cila deri më tani ka bojkotuar edhe diskutimet rreth saj. Ai tha se shpreson që në fund të javës apo në fillim të javës së ardhshme të thirrët seanca për të votuar marrëveshjen. Marrëveshja për kufirin me Malin e Zi kishte ndarë skenën politike në vend për gati 3 vjet. Marrëveshja nënshkruar në fund të gushtit të vitit 2015 është ratifikuar nga Parlamenti i Malit të Zi, por nuk është ratifikuar nga Kosova për shkak të mospajtimeve që quhen edhe në skena të dhunshme në parlament dhe jashtë. Kundërshtarët e marrëveshjes pohojnë se Kosova humbi 8.000 hektar tokë. Mos ratifikimi i kësaj marrëveshje, që është kusht për liberalizimin e vizave, ka bërë që qytetarët e Kosovës ende të presin në radhë për viza para ambasadave evropiane, ndërsa është edhe një nga kushtet që Kosova duhet të përmbush drejt rrugës së saj drejt integrimeve evropiane. Për Zërin e Amerikës, Leonat Sheu, Prishtinë. Sipas statistikave më të fundit, në Shqipëri gjatë vitit kaluar u regjistruan 4500 kërkesat grave për urdhra mbrojtje ndaj dhunës në familje. 1 në 3 gra pohon se ka psuar dhunë, ndërsa studiueset dhe veprimtarët në fushën e mbrojtjes së drejtave të grave përpiqen të gjejnë shkaqet e kësaj dukurie të rëndë, të përhapur. Korrespondenti ynë Iliriana Golli bisedoi me disa prej tyre.
Dhuna ndaj grave në familje dhe në shoqëri është një dukuri mjaft e përhapur në Shqipëri. Sipas studimeve më të fundit, 1 në çdo 3 gra pohojnë se kanë pësuar dhunë në familje, pa llogaritur dhunën që pësojnë nga shoqëria dhe institucionet të tjera publike dhe private. Sipas 2017-s ne kemi 4500 raste të raportuara drejt Ministrisë së Drejtësisë dhe organeve të policisë së shtetit, prej tyre drejt 2700 e sa kanë marrur të drejtën e mbrojtjes. Unë gjej rastin për të thënë që ajo që ndodhi me gjyqtare në vrarë Fildes nuk erdhi në një ditë. Ajo që ndodh me një grua të dhunuar nuk vjen në një ditë. Universitetet, gratë emancipuara, lëvizjet studentore duhet të jenë vigjilent që të shkurtojnë ditët përkundrejt ditëve ku ne fataliteti na vjen me humbje jete. Shqipëria ka disa streza për mbrojtjen e grave dhe vajzave në fazën kur ato largohen nga dhuna, kërkojnë urdhra mbrojtjes, trajim dhe fuqizim të përkohshëm. Shoqëria shqiptare është mbërthyer prej disa vitesh në një krizë të rëndë morale, thon vëzhguesit, dhe ka nevojë të lexojë dhe të dëgjojë për moralin haptazi. Të flasim për gratë dhe vajzat e zonave rurale, që në fakt edhe viktimat e dhunës në familje, një numër i konsiderueshëm i tyre vijnë nga zonat rurale. Po për fat keq gjatë këtyre viteve, le të themi, kanë qenë si gratë të harruara. Kemi folur për të drejtat e grave, kemi folur për çështjet e grave, por pa e bërë diferencën të qenurit një grua në fshat apo një grua në qytet. Ndërkohë të dhënat na tregojnë, por gjithsecili prej nesh besoj e kemi eksperiencën dhe dim që sfidat dhe mundësitë që kanë vajzat dhe gratë e zonave rurale pa diskutim janë shumë të ndryshme nga ato të zonave urbane. Veprimtarët e çështjeve gjinore në Shqipëri pohojnë se dhuna është një lloj e keqe për gjitha moshat dhe gjinit. Ndaj shoqëria nuk duhet të përqendrohet tek viktimizimi, por tek edukimi kundër dhunës në çdo pjesë të jetës. Një edukim i një shoqërie që në hapat e para të saj, me luftën kundër stereotipeve gjinore, me barazinë gjinore, me shanset barabarta, me dëshirën për t'i dhënë fund dhunës në çdo lloj aspekti, jo vetëm dhunës me bazë gjinore, dhe duke promovuar vlerat e familjes, duke promovuar vlerat në përgjithësi si shoqëri, atëherë do të fillojmë që pak nga pak të shkulim rrënjët e kësaj dhune, e cila në fakt na ka kapluar në çdo cep të Shqipërisë dhe në çdo cep të shoqërisë tonë. Studiuesit e çështjeve sociale mendojnë se dhuna ndaj grave dhe vajzave nis me pabarazinë ekonomike të tyre me burrat, të cilët mbizatrojnë gjithçka dhe i shndrojnë ato në shërbyse pa të drejta brenda familjes. Pabarazia më e madhe rëndon në kurrizin e grave. Gratë janë më pak të vlerësuara, më pak të paguara, më pak të punësuara, me pak shanse në jetë, me pak mundësi për të zgjedhur në jetë. Mund dhe duhet të sigurojmë një shoqëri të barabartë. Në radhë të parë, ne duhet luftojmë për edukimin e grave. Por, jo vetëm edukimin e grave, por edukimin e djemve, që të bëhen burra, duke kuptuar se kushdo që është pranë tyre, edhe gratë, kanë të njëjtat të drejta. Në ditë si këto të kulmimit të aktivizmit, por edhe gjatë gjithë vitit, organizatat e shoqërisë civile punojnë nga afër me njëmori grash dhe vajzash të dhunuara, si dhe me ndërgjegjësimin në shoqërisë me rëndësinë që ka fuqizimi i grave. Studimet nxjerrin se fuqizimi i grave ka një lidhje të drejtë për drejtë me zhvillimin e vendit. Sa më të pafuqishme janë gratë, aq më i pazhvilluar është vendi dhe se zhvillimi do të vijë vetëm nga fuqizimi vërtet i grave dhe vajzave shqiptare. Për Zërin e Amerikës, Iliriana Golli, Tiranë. Qëndrimi i këshilltarëve të lartë, presidentit rus Vladimir Putin këto ditë në Maqedoni tek një parti me qëndrime nacionaliste në Shkup shihet si një përpjekje për shtrirjen e ndikimit rus në këtë vend të Ballkanit. Por analistët mendojnë se këto përpjekje janë të kota, pasi popullata e Maqedonisë mbështet gjërësisht integrimin euroatlantik të vendit. Ndiqni për më shumë Isak Ramadani. Përpjekjet ruse për shtrirjen e ndikimit në Maqedoni nuk duket që kanë nxitur shqetësime këtu, por kanë zgjuar kurreshtje për mënyrën se kë kanë zgjedhur emisarët rus për bashkëpunëtor në Shkup. Aleksandr Dugin, filozof dhe këshilltar i lartë i presidentit Vladimir Putin, para pak ditësh në Shkup qëndroi tek një parti e re maqedonase pa ndikim, e cila ndryshoi emrin nga Lëvizja Popullore në Maqedonia e Bashkuar, sipas partisë ruse në pushtet Rusia e Bashkuar. Analistët vlerësojnë se janë të kota përpjekjet ruse për të përhapur ideologjinë me që populli i Maqedonisë është i përcaktuar për integrimin euroatlantik të vendit. Mircea Adamčevski ka qenë korrespondent i shtypit maqedonas në vitet 90 në Rusi dhe njohës i zhvillimeve të atjeshme. Ai thotë se Dugin ka qenë para ca vitesh në Serbi dhe Maltezi për të hapur rrugët e ndikimit rus, por se kjo gjë nuk gjen mbështetje në Maqedoni sipas analistit. Zaborava, ti rusit e zaborava дека
Makedonia ne ecën agora, Makedonia ne e Serbia. Harrojnë rusët se Maqedonia nuk është as mali i zi as Serbi, sepse në Maqedoni, thot zoti Adamčevski, opinioni publik është shprehur me mbi 3/4 për integrime euroatlantike, kështu që nuk mund ta bëjnë atë që kanë bërë në Maltezi apo që po i bëjnë në Serbi, thot ai. Analisti tjetër Selim Ibrahimi thot se varet nga qeveria dhe strukturat politike në Maqedoni se çfarë ndikimi mund të ketë ideologjia ruse këtu. Partitë politike nacionaliste maqedonase dhe një pjesë e shoqërisë civile e ka promovuar politikën ruse në Maqedoni. Tani do të varet nga qeveria e komunistit Zoran Zaev se si të zgjidh çështjet me vende fqin dhe problemet e brendshme që mos i lë hapësirë politikës ruse në Ballkan, pra dhe në Maqedoni që të veprojë. Adamčevski thot se rusët tash gjetën një bashkëbisedues në Maqedoni që është Janko Bačev, një person pa ndonjë ndikim siç shprehet analisti, ndërsa më herët komunikimin e kishin pasur sipas tij me partinë serbe të Ivan Stojkovićit, por Aleksandar Duginit i duhej një subjekt etnik maqedonas, thot analisti. Ndërkaq zoti Ibrahimi vlerëson se angazhimet ruse në Ballkan kanë për synim kundërshtimin e politikave amerikane për një Ballkan të qetë dhe pa trazira. Dhe kjo luftë hibride influencës përfshin luftën politike, diplomatike, të intervenimit në sistemin elektoral dhe përdorimit të operacioneve klandestine dhe atyre kinetike për të ndikuar politikat e jashtme dhe atyre ushtarake të shteve të Ballkanit, por edhe të Maqedonisë. Këshilltarët rusë Dugin dhe Savin u shprehen para pak ditësh në Shkup para bashkëmendimtarëve të tyre se Rusia as nuk e pengon Maqedoninë dhe as nuk i përzihet në zgjedhjen e saj nëse dëshiron të bëhet pjesë e NATO-s, se për këtë duhet të vendosin vetë qytetarët i këtij vendi, por se perëndimi sipas tyre nuk kishte një alternativë mirë për Maqedoninë. Për Zërin e Amerikës, nga Shkupi, Isak Ramadani. Britania ka paralajmëruar për një reagim të ashpër nëse vërtetohet se Rusia kishte urdhëruar atentatin ndaj një agjenti të dyfisht rus. Sergej Skripal dhe vajza e tij u gjendën në shtëpinë e tyre në jug të Anglisë të dielën me simptoma helmimi dhe vazhdojnë të jenë në spital në gjendje të rëndë dhe në masat e sigurisë nga rojet armatosura. Siç njofton korrespondenti i Zërit Amerikës Henry Ridgwell nga Londra, ky rast duket i ngjashëm me vrasjen në vitin 2006 të Aleksandr Litvinevskos, një tjetër ish agjent rus. Sergej Skripal, një ish agjent rus, ka qenë i arrestuar në akuzat se kishte dhënë sekrete shtetërore Britanisë. Gjatë gjyqit të tij në vitin 2006, ai pranoi se kishte dhënë informacion për spionët rus në Evropë në këmbim të $100,000 dhe u dënua me 13 vjet burg. Por ai u lirua si pjesë e një këmbimi agjentësh me Shtetet e Bashkuara në vitin 2010 dhe u vendos në Britani. Të dielën e kaluar, ai dhe e bija Julia u gjendën pa ndjenja në një stol të një parku në qytetin Salisbury, ku jetonin. Sytë e saj ishin fare të zbardhur, të mëdhenj dhe nga goja po i dilte shkum. Pastaj burri u ngurtësua, krahët nuk po i lëviznin më dhe shihte drejt. Hetimi po kryet tani nga policia antiterror që nuk po lejon njeri të shkel në vendet që besohet se kanë vizituar Skripal dhe vajza e tij. Sipas njoftimeve, tuesit mendohet se po analizojnë xhirimet e kamerave të sigurisë që duket se tregojnë një burr dhe një grua pranë vendit të ngjarjes. Qeveria britanike thotë se nuk po e paragjykon ngjarjen, por me rritjen e dyshimeve për përfshirje ruse, sekretari i jashtëm Boris Johnson bëri një paralajmërim. Nëse dalin prova që tregojnë përgjegjësi shtetërore, atëherë qeveria jon do të reagojë me masat e duhura dhe me forcë. Rasti ka ngjashmëri me vrasjen e ish spionit Aleksandr Litvinenko në vitin 2006, që u helmua kur piu çaj të përzier me polonium radioaktiv, pasi takoi agjent rus në një restorant londinez. Një hetim britanik arriti në përfundimin se presidenti rus Vladimir Putin kishte gjasa të kishte urdhëruar vrasjen e tij. Ja shtot analisti Andrew Foxall. Në një farë kuptimi, vetmi akt që konsolidoi bindje në perëndim se Rusia e Putinit ishte ose është një shtet i papërgjegjshëm, ishte vrasja e Aleksandr Litvinenkos në vitin 2006. Zoti Foxall i shoqatës Henry Jackson thotë se Britania do të koordinonte sanksione diplomatike të mundshme me aleatët në Evropë dhe Shtetet e Bashkuara, por nga ana tjetër, Britania ka dhe ndikim individual.
Pasi Putini ka investuar në Londër për shumë nga besnikët e vet, që kanë shtëpi atje, gratë dhe partnerët e të cilëve janë të vendosur atje, fëmijët e të cilëve ndjekin studimet atje. Pra Britania mund të marrë masa vet që do t'i dërgonin mesazhin e duhur presidentit Putin. Rusia ka mohuar përfshirjen dhe thotë se do të bashkëpunojë me hetimin. Autoritetet po përpiqen urgjentisht të përcaktojnë se çfarë lënde ishte përdorur për sulmin. Në Kongresin Amerikan, Republikanët i kanë bërë thirrje presidentit Donald Trump që të ofrojë një plan konkret për qëndrimin që duhet mbajtur për tarifat ndaj çelikut dhe aluminit, një çështje për cilën ekspertët druhen se mund të shkaktojë një luftë tregtare. Kjo çështje ka shkaktuar një çarje të pazakontë mes ligjvënësve republikan dhe Shtëpisë së Bardhë, që drejtohet gjithashtu prej republikanëve. Shtëpia e Bardhë përpoq të qetësoj ligjvënësit, pasi ata e paralajmëruan presidentin se tarifat mund ta ndrydhin ekonominë amerikane. Tarifat e propozuara nga Trump, 25% ndaj çelikut dhe 10% ndaj aluminit, shkaktuan kritika nga republikanët në Kongres, që i bën atij thirrje ta rishikojë planin. Ndryshe do të rrezikohej rritja e mirë e ekonomisë amerikane. There is a lot of concern among Republican senators. Ka shumë shqetësime me senatorëve republikanë se kjo mas mund të përhapet duke degraduar në një luftë tregtare. Shumë prej nesh jemi duke diskutuar me administratën për pasojat e mëdha që mund të kenë këto masa. Ka shumë shqetësime për ndërhyrjen e ekonominë tonë që është në rritje. Këto kritika janë një çarje e pazakontë për republikanët, të cilët kanë hezituar ta kritikojnë presidentin në debatet shpesh përçarse lidhur me kujdesin shëndetësor dhe imigracionin. Është e qartë se kritika patën edhe demokratët. Fillimisht duket se nuk ka një plan, duket se ka për të patur ndikim negativ më të madh te Kanadaja dhe Europa sesa te Kina. Prandaj ata duhet të sigurohen që masat të fokusohen te Kina, që është problemi kryesor i tregtisë, dhe jo Kanadaja as Europa. Por tek pretendimi i presidentit se vendet e tjera kanë përfituar për dekada me radhë nga Amerika, u përfshi edhe Europa. Bashkimi Evropian është treguar tepër i ashpër ndaj Shteteve të Bashkuara. Ata thuajse e bëjnë të pamundur për ne biznesin me ta dhe përsëri eksportojnë makinat në Shtetet e Bashkuara. Ata mund të bëjnë ç'do duan, por nëse veprojnë kështu, ne do të vëmë tarifën 25% për makinat e tyre. Dhe besomni, nuk kanë për ta bërë më këtë për një kohë të gjatë. Shpresa që tani kanë republikanët, që Capitol Hilli të bashkëpunojë me presidentin që ai të zbusë ndryshime drastike. Duam të sigurohemi të marrim veprime të matura dhe të sakta për të kufizuar pasojat e pamenduara mirë. Dhe ndërsa Kongresi mund t'i kundërshtojë tarifat e reja me veprime ligjore, gjasat janë që republikanët do të punojnë paraprakisht me presidentin. Nuk kanë vënë re padurim tek ligjvënësit republikanë që të përdorin mjetet e tyre legjislative në këtë mënyrë. Mendoj se ata më mirë preferojnë të përpiqen ta bindin Trumpin. Tarifat e reja që fillimisht ishin në plan të zbatoheshin këtë javë, janë ende duke u shqyrtuar në aspektin ligjor. Vëmendja e banorëve të ishullit kryesor jugor të Japonisë, Kyushu, është fokusuar tek një vulkan që shpërtheu sot për të dytën ditë me radhë. Agjencia Meteorologjike e Japonisë njoftoi se vulkani Shin Moedake vazhdon të hedhë tym të dëndur dhe hi në qytetin pranë të Kirishimas, duke bërë që banorët të vendosin maska mbrojtëse. Pas anulimit të 10 fluturimeve si pasojë e tymit dhe hirit të dëndur, ato rifilluan sërish sot. Deri më tani, nuk ka patur njoftime për dëmtime serioze të popullatës. Të nderuar teleshikues, ishin këto materialet e përgatitura për ditarin e sotëm. Ju kujtoj se ditari mund të ndiqet drejt për drejt në faqen tonë të internetit zëriamerikës.com dhe në Facebook. Natën e mirë.